Kot nuk thonë që prindrit më tepër se sa nga mosha plaken nga hallet dhe problemet që i krijojnë fëmijët e tyre. Dihet fare mirë se kur fillojnë këto probleme, por ama nuk i dihet asnjëherë fundi i tyre. Dhe në këtë proces të gjatë, të vazhdueshëm dhe mjaft të mundimshëm, ndodhen së fundmi edhe ata të dy. Çifti jonë simpatik, Ferdi dhe Elsa! I say Morena, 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 I give you my life. O Fredi, shikoje sa kopsht i bukur, gjithë ngjyra, me kukulla, me flutura. Ua, sa kopsht i bukur do O Fredi, sjellin. këtu do ta sjellëm, këtu do ta sjellëm babyn Do ta tim. sjellin, Po. do ta sjellin. Welcome, welcome në kopshtin ton, ku lulëzojnë filizat e njom, e ardhmja e këtij vendi. Ua, sa mirë Welcome. me, si kjo nga kopshti këtu si te Harry Potter me dalën dyshe. Ua, shtrika me fshes. Kujt i thua shtrigë ti more bir njeriu? Ne? Hajde, hajde tu more bir i tasos. Osa çava ato fytin me thoj, ti fus ato gishtat mu në sy. O, Elsa, më duket se kemi ngatruar kopësht. Pse? Kemi ardhë te kopshti zoologjik. Luane. Kush mi ka futur këto këmbët e qelta këtu në korridor more bir njeriu? Ngrej këmbët lart. O, do ngrejmë këmbët. Fredi. Kush të ngrej këmbët me? Ti edhe ti, ngrej këmbët lart, nuk e shikoni këmbët. More bir njeriu. Kjo qa lëmze? Ky çifti i mrekullueshëm këtu ka ardhur të regjistroj fëmijën e tyre në kopshtin ton. Kush mi? Ky çifti grave? Ua. Mos fol ashtu ti se ka burrë këtu! Se po mu tek mua, e di ç'të bën Elsa apo jo? Fal, ma bo hallall motra se çava burrin. Ua! Moj ti! Unë jam gruaja, ky është burri. Unë jam burri. O, unë nuk flas fare me ty. Ti ta edukatore? Na trego pak, çfarë kushtesh keni këtu në kopshtin tuaj? Si do sjellim bebin tonë? Po, ka kushte nga më të ndryshmet. Dajaku është kushti numër 1 dhe më i We have... Shut up. We have everything. I kemi të gjitha për të ngrënë, mëngjes dhe drek, për të larë, për të shplarë, gjuhë të huaja, psikologji, yoga, relaxation, everything. Ua, sa mirë të kishim sjell dhe mamin me babin. Fredi! Po pra, edhe dajat edhe xhajat ta kishin bo azile pleshe kalamujsh, pastaj dupsi dupsi këtu. Kopshti jon përdor një sistem pilot amerikan, e dini? Ua, do na shkoj djali ushtar në Irak? Jo, mo Oh, Fredi. no. Pilot do me thënë, ne përdorim metoda amerikane. Po pra, ua, aman, o zot shyqyr, se e di, e kemi me shumë merak bebin, se është fëmija jon i parë. O zot, ç'kemi hequr për ta bërë. Ishte nata e parë jonë e martesës. Edhe ishte prishja jonë e virgjërisë. Mos i trego këto, mos i trego këto. Ua! Ua! O zot, çfarë? O zot, sa emocionuese! Sa frika saki që qeke timi. Normal me, Sa bukur! se edhe atë natë që humba virgjërinë, e bëra me mpirje lokale. Se thash ku i dihet. Oh, so wonderful! Shumë bukur. Unë e vendosa, Fredi, e vendosa, vetëm te ky kopshti do ta sjell gocën. Edhe unë, bebe, u vlaj, u vlaj, këtu do t'jell, u vlaj, u vlaj. Ej, sa kalamuj keni juve i herë? Kush pjell nga ju të dy më vlla, se s'po mor vesh tashi? Unë! Oh, Kush pjell nga ju të dy mër? Neve, Po, unë neve. mi. Atë kur vendosi të pjellni e jani më thoni mua. Hajde këtu ti motra me mu. Hajde këtu. Po, Fredi. U vlaj, Zemra, nuk ta, nuk ta, nuk ta. Be! Be? Mos me se e frikson. O motra, dëgjo vllajin. Të të mësoj vllajt sa stile fluturime me fshes. Hajde. Ika, be, be. Fredi, Vazhdojmë, fillojmë. do.